Si thash, në rregull. Sa të plotësoj regjistrin, kush do të ngrihet me dëshirë në mësim? Ka ndonjë që ka mësuar fort dhe është confident mjaftueshëm që të ngrihet në mësim me not në regjistër, ha? Ka ndonjë? Sa të plotësoj regjistrin? Plotësova. A ka ndonjë guximtar këtu ke klasa juj? Ha, se s'do shpikni raketa. Ato që kemi bë herës që kaloi do ju pys. Mësimin e ditës. Bagafoni çka ka për qesh? Dukem qesharake? Dukem si clown për ditëlindje? E pra, na e thuj dhe ne, qeshim dhe ne. Apo do ne të ngriheni, pas keni mësuar shumë, do, sot do më thënë, e? E të shohim mirë. Ju të dy, ngrihuni mësim. Dhe... Amira. Kemi Amira këtu, jo? Almira. Almira pra çohu, ha? E shumë mirë, se pash. Çohu. Si qeshin. Hajde se një fjalë nga të rrova, i zoti madh, hajde, e ti shohim mirë sa keni mësu. Hej herë. Në qoftë se ju pëlqeu kjo video, jepini like, follow në TikTok, kush nuk më ka akoma sepse jemi shumë afër 100.000 followers. Faleminderit shumë. Ciao.